25 Secreted ha dato Moto Erotat e John Lennon, njënga yjetë muzikës britanike, a i lindi në London Tour të vitit 1920 dhe u vra në 1980. Të zemimi me ndonë se muzika është një rrugë pakryem. John Lennon u rrit në Liverpool nga tezja e ti Mimi Smith pas divorcit të prindërve. Kitara është e mirë, John, po ti s'do mund të sigurosh kur jetesën më të i thoshtë Mimi. Ata kishin një mardhënja të shkëllqyrë dhe bashkë, pavarësisht se tezja me ndonë se muzika është një rrugë pakryem. Pak njerëz e dinë që pas yze, John Lennon ishte thuajse i verbër, më vonë u zbulua se ishte dhe disleksik. E urrejnë të zërin e ti dhe mënyrën se si këndonte. Këtë detaje kanë nxjerrë menaxheri i grupit, George Martin, ishte fanci i Monopoly. John Lennon i ka kthyer mbretëreshës Elizabeta II një prej medaljeve më të rëndësishme që i dha, pas përfshirjes së Anglisë në disa konflikte dhe luftra. Lennon ishte modeli i tirani i peshortit, e ishte shumë kontrollues ndaj grave të tij. Për shembull, donte patjetër që gruaja e parë, Cynthia, t'i gjante Bridget Bardot. Kur ajo preu një herë flokët, ai si foli për ditë me radhë, kurse gruan e dytë, Yoko Ono, e detyroi një herë të shkruante një listë të gjithë burrave me të cilët kishte fjetur gjatë jetës. John Lennon ushtronte dhunë i grave, e ka treguar vetë në një intervistë për Playboy, duhet të jemi dhunshëm me gruan time dhe me gratë në përgjithësi, kurse shpreh do të mirë veten i godas, ndaj jam kaq i qetë dhe peshësor, tha në atë kohë. Edhe me burrat, zihej duke ushtruar dhunë gjithashtu. Një herë e bëri për spital shokun e tij DJ Bob Waller. Gruaja e tij, Yoko Ono, ka treguar se ai ishte biseksual. Tash e theme të përhapun për një lidhje mes tij dhe Brian Epstein. Për gjithçka që ke nevojë është dashuria për veten, dhe ky ishte John Lennon. Ai kishte ishullin e tij. Lennon bleu ishullin e tij në Irlandë, gruaja e shiti pas vdekjes së tij. Ai dhe gruaja e dytë bënin filma bashkë. Më i diskutuari është Self Portrait, filmi 15 minutësh, me lëvizje të ngadalta slow motion, duke kryer marrëdhënie seksuale. John Lennon ishte shofer i keq. E mori patentën kur ishte 25 vjeç dhe kapsuar edhe aksidente serioze. Ishte i vetmi antar i The Beatles, i cili nuk ishte vegetarian. Nuk ishte babai më i mirë në botë për djalin e tij Julian. Nuk ishte fan si këngëve të grupit. Ai mendonte se materialet e tyre më të bukura nuk u regjistruan dhe publikuan kurrë. John e la grupin para Paul. Ishte ai që shkatroi parë grupin legjendar në shtator të vitit 1969. Ai dhe gruaja i besonin shumë leximit të letrave para se të merrin vendime të rëndësishme. I kishte bezdi fansa që ulërinin në koncertet e tyre. Gruaja e parë mendonte se ishte droga që e ndryshoi John Lennon dhe marrëdhënien e tyre. Lennon ka thënë se ka parë një UFO, i adhuronte kafshët. Kur ezinte gjumin në lokalin e shokut të tij, flinte brenda një arkivoli të vjetër. Vdiste për çaj. Fotoja më e famshme e tij është fotoja nudo, shkrepur një ditë para se të vdiste. Mendohet se shumica historive të treguara për tij janë të vërteta. Ata që ka njohur thonë se ishte gënjeshtar patologjik, që gënjente pa arsye. Lennon ka firmosur autograf për vrasësin e tij. Autografi i fundit që dha ishte ai për vrasësin e tij, Mark David Chapman. Kjo ishte mënyra e vrasësit për t'ju afruar.